Nga cikli i emisioneve të mësojmë gjermanisht nga dojtëshe vele, do të ndihni kursin e gjuhës Gjermanisht se jo. Dojtës, varum nicht? Të përgatitur nga herat meze. Të dashur dhe gjuhës, mirë erdhët në mësimin e 2 të pjesës e 3 të kursit e gjermanishtes në radio. Mësimin ban titullin, emri im titullin, emri im është eksa. X ist mein Name. Në mësimin e parë ju njohët me teknika të caktuara, të cilat ua lejojnë të kuptuarit e asaj që dëgjoni. Ktu bën pjesë edhe vëmendja që duhet të kushtoni fjalëve që jini nga shqipja ose nga ndonjë gjuhë tjetër. Ach, ist das schön. Fantastisch. Ja, die Musik ist super. por tani është ta mamë koa për t'ju njërë me personajet kryesore të këti kursit e gjermanishtes. Apo ndoshtë e njini ata nga dy pjesë të parat kursit? Nëse jo, sot do t'keni rastin të digjoni prezentimin e tyre. Dhe ja tani personajë i parë që i paracitet. Për që ndroni të mësoni se kush është a i dhe të shfar i pëlqen të bëj. Alzu, my name is Berger, Lisa Berger. Ich bin hier die Chefin, hotel die Hotelchefin vom Hotel Europa. Sie singt sehr gern. Ja, das stimmt. Di, da, di da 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 di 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 da Alle menschen werden brüder Kjo ishte pra Zonja Berger, drejtoresha i hotelit e Evropa. Njare të këti kursi zhvillohen kryesisht në hotelin e Evropa, në Ahen. Also, mein Name ist Berger, Lisa Berger. Ich bin hier die Chefin, hotel die Hotelchefin vom Hotel Europa. Zëri i dytë i dëgjuat, tingëllon pak si që pra i çuditshëm. Por ai përshtatet shumë mirë eksës, personazhit ton imagjinar femror. Eksa përzihet me qejf në bisedat e të tjerëve, siç e edhe pak më parë, kur tha se zonja Berger ka dëshirë të këndojë. Sie singt sehr gern. Komendet e eksës shumis në rasteve i që disnë ata që i digjojnë, pasi ata nuk shojnë njëri të flasë. Eksa është padukshme. Tani e padukshme. Digjonit ani prezentimin e eksës. Jeder weiß, wie ich heiß. Eks ist mein name. Ich bin eine dame. Man kann mich nicht sehen. Das will niemand verstehen. Aber man kann mich hören. Das kann jeder beschwören. Und sie kann sehr gut stören. Eksa kësa kujton se kur prezentohet një riu, kjo është një një gjarje kaqë solemne sa duhet folur me rim. Ja, kjo është Eksa, kësa, që me ndonë se gjdo një rije di emrin e saj dhe faktin sa jo është zonjë. Jeda vajs vi i hajs, ex ist pa name, i bin eine dame. Eksa thotë edhe vet se është e padukshme dhe se këtë nuk e kupton askush. Man kan mich nicht sehen. Das will niemand verstehen. Natyrisht, Eksa e di shumirë sa jo di gjojët nga të tjerët. Madhja jo shka që e bindur për këtë fakt, sa thot se për këtë mund të bëj be, bëj shvërën, kusht do. Aba man kan mi hërën, das kan jeda bëj shvërën. Të drejt ka, Madhja një personasht të të rikursit, di edhe se Eksa është mjështre për të të shqetsuar. Und si kan, zejr gut shtërën. Ky ishte Andrea dhe i e di mirë përse po fletë. Në fund fundit, Eksa nuk i ndajet për asë një qastë Andreas. Se si u kryua kjo lidhje, këtë mund të amësoni më vonë. Le të dëgjojmë tani si prezantohet Andrea. Përpikjuni të kuptoni nga fjallit e Andreas se kush është a i dhe me se meret. Tja, alëzë ishpin Andreas. Andreas Shefa. Ich arbeite auch im Hotel Europa. Ich bin hier Portier. Du studierst aber auch. Na klar, Ex. Das weiß ich doch. Aber nicht alle Hörerinnen und Hörer. <laughs> aber jetzt. Ich bin Andreas Schäfer, arbeite als Portier und studiere Journalistik. Gut so. Hotel <laughs> in Europa. Ich arbeite auch im Hotel Europa. ich bin hier Portier. Por Andrea edhe studion. A i vazhdon studimet e larta për gazetari. Ich bin Andreas Schäfer. Arbeite als Portier und studiere Journalistik. Me padurim po pre të prezentohet edhe një personash tjetër i kursit. Kush është ajo? Bin ich dran? Ja. Also ich heiße Hanna. Hanna Klasen. Ich bin Zimmermädchen im Hotel Europa. Ich arbeite gern hier. Es kommen so viele Menschen ins Hotel. Und die sind immer so nett. Kjo ishte Hana Klazen. Ajo është punëtore pas trimi në hotelin Evropa. Ich bin zimmer im Hotel Europa. Ajo punon me dëshirë në hotel, sepse ati është kojnë shumë njerës. Ich arbeite gern hier. Es kommen so viele Menschen ins Hotel. Eksa i karakterizon njerëzit e hotelit, duke thënë se ata janë të mirë dhe të dashur. Und die sind immer so nett. Dhe me qënë se po flasin për njëzit që vi në hotel, e ndjen të nevojshme të prezentohet dhe një personash tjetër i kursit ton të gjermanishtes. Dhe gjoni se qëfar thot këj personash për veten. Qëfar më soni për të? Und die sind immer so nett. Na ja, nicht immer. Abo ish, ish, bin so ein mensh. Nett und ein bisschen alt. Also ich bin Gast im Hotel Europa. Ich bin oft hier in Aachen. Normalerweise lebe ich in Berlin. Ihr Name? Wie bitte? Wie heißen Sie? Ach so. Ja. Mein Name ist Thürmann. Ja, das ist Herr Dr. Thürmann. Er ist ein bisschen schwerhörig. si kur ishin shumë gjëra ato që imësuat për doktor Tyrmanin apo jo. Leti marri me radhë. Në fillim doktor Tyrmanin thotë se është klient i hotelit e Evropa. Also, ich bin gast im hotel Europa. Për të shpreor më sakt, doktor Tyrmanin është klient i përherëshëm i hotelit e Evropa. A i vjen shpesh në Aachen. Ich bin oft hier në Aachen. Zakonisht doktor Tyrmanin jeton në Berlin. Normalerweise lebe ich in Berlin. Eksa shton edhe sa i është pak i rënd nga veshët. Er ist ein bisschen schwer Këta janë pra personajet kryesor të kursit e germanishtes. Zonja Berger, drejtu e si ajo hotelit, Eksa, personajë imaginar femror, Andrea, sportelisti, Hana, punëtorja e pastrimit, dhe doktor Tyrmani, klient i përhershëm i Hotel Evropës. Dhe tani e ka radhën ashtu si dhe në pjesët e tjera të këtij kursi, gramatika. Në mësimet e para do të përsërisin disa kapituj të rëndësishëm të gramatikës gjermane. Sot do të përsërisim foljet e rregullta në kohën e tashme. foljet luaj në të gjitha gjut, pra dhe në gjuhën gjermane, një rol të rëndësishëm. Le të dëgjojmë tani disa folje në formën paskajore, ose në infinitiv, pra në formën përfaqësuese në të cilën i gjejmë foljet kër i kërkojmë në fjallor të gjermanishtes. Forma paskajore meret si formë përfaqësuese e foljes në shumicën e gjuve indo-evropiane, dërsa në gjuhën shqipe, me kjënë paskajoria ja nuk është futur në sistem në gjuhës e njësuar letrare, Si formë përfajtësues e foljes, meret veta e par njëjës e kohës të tashme. Leben Studiren Zingen Paskajorja në gjuhën gjermane ka mbaresën N. Kure eqim të mbares, ajo që mbetet është rënja e foljes. Dëgjonit të një disa forma paskajoresh të foljeve dhe rënjën e këtyre foljeve. Leben Lep studieren studier singen sing mbaresat ushtohen në rrënjëve të foljeve edhe gjatë zgjedhimeve të tyre në vetat e ndryshme ja tani shembuj për kohën tashme numrin 1-jës mbaresa foljore për veten e par njëjës është e ich lebe normalerweise lebe ich in berlin Mbaresa foliore për veten e dytë njëjës, trajta jo formale ose familjare, është st. du studierst. Du studierst aber auch. Mbaresa foliore për formën e mirësjelljes është en. Sie heißen. Wie heißen Sie? Mbaresa foliore për veten e tretë njëjës është t. Sie singt. Sie singt sehr gern. Leti të dëgjojmë tani edhe një herë prezantimet e personazheve. Zini vend sa më për të dëgjuar të shpenguar. Në fillim prezantohet zonja Berger, drejtoresha e hotelit. Also, Mein Name ist Berger, Lisa Berger. Ich bin hier die Chefin, die Hotelchefin vom Hotel Europa. Sie singt sehr gern. Ja, das stimmt. Die zweite, die sie präsentiert, ist Victoria Vogel, die imaginare Femme-Personal, Exa. Jeder weiß, wie ich heiß. Ex ist mein Name. Ich bin eine Dame. Man kann mich nicht sehen, das will niemand verstehen. Aber man kann mich hören, das kann jeder beschwören. Und sie kann sehr gut stören. Ndërsa tani prezantohet Andrea, sportelisti hotelit, i cili në të njëjtën kohë studion për gazetari. Tja, also ich bin Andreas. Andreas Schäfer. Ich arbeite auch im Hotel Europa. Ich bin hier Portier. Du studierst aber auch. Na klar, Ex, das weiß ich doch. Aber nicht alle Hörerinnen und Hörer. <laughs> aber jetzt. Ich bin Andreas Schäfer. Arbeite als Portier und studiere Journalistik. Gut so. <laughs> Daniel Hanna. E Pastrimit. Bin ich dran? Ja. Also ich heiße Hanna, Hanna Klasen. Ich bin Zimmermädchen im Hotel Europa. Ich arbeite gern hier. Es kommen so viele Menschen ins Hotel. Und die sind immer so nett. Ich Fundit, die sie präsentiert, Dr. Türmani, Klient die im Hotel e Europa. Na ja, nicht immer. Aber ich, ich bin so ein Mensch. Nett und ein bisschen alt. Also ich bin Gast im Hotel Europa. Ich bin oft hier in Aachen. Normalerweise lebe ich in Berlin. Ihr Name? Wie bitte? Wie heißen Sie? Ach so. Ja. Mein Name ist Thürmann. Ja, das ist Herr Doktor Thürmann. Er ist ein bisschen schwerhörig. Andrea dhe Hana bëjnë në fillim të ngjarjeve të kësaj piese të kursit, një ekskursion. Por gjatëti, ata do të ndodhen para një të tepapriture të vogël. Se përse bëhet fjalë konkretisht, këtë mund ta mësoni në emisionin tjetër. Miru dëgjofshin.